Gjenerata e tretë e diasporës. Halo? Kush e telefon? Kush? Halo? Jo nuk po fol. O kush? Ajt ka kaluf apo kupton? O ti ke firma? Po kral. Ah, nuk e kum dit. Me nuk e që po më firë t'i kështë telefon. Jo, jo, në emisionin. A, po, në emisionin, ja ka fillu, po. Po, fjallët e urta popullore, a kënë dëgju për ato, që shizë bërthen t'i ato? A ki nëjë mendim, nëjë opinion për to? Shëm ke vit, mu? Ke vit një shka për kështu për Balenciaga, ato shka i vesh, jo, në? Oj, oj, kush? Fjallët urta popullore. Fjallët urta, njëre, fjallët urta, bur s'kur më konë që ko dhe fjollë qëtira. Ty, kur s'ko fjollë qëtira, s'ki një vujmë i thonë fjollë të urta. Ty vishë duj fjollë. Ama, ja, aj, kralë. Ngam, nësë, për shamëll, a kënë dëgju për naj fjollë të urtë popullëve, për shamëll, kur thojnë, budalën mëse vetë se t'kallëzën vetë. Shamëll, një për t'ala. Ja, s'kum një. Kuj nga për, a mu më ke fun budolla? A më ka fun mu të kështë që shtu budolla në rëta? O kral, o kral, o kral. Jo, jo, kral. Se unë budoll nuk jam. Kërmi që kam që ropat me Google. Mu kom budoll nuk e kësha mo. E di, kral, ti mëse merë që apë të thët aj për kezi që ka kral. Ku? E shumë ka fun? Lema se unë janë spjegoj se ja di ta bjotin, kral. E që e mje këka për uaz gota këka e mje. A mire, shumë i qartë. Po fëllë ka që kë. E mje. Shumë i qartë. A bedin da e fajek, kral. Bu, të doj, da e fajek. Që ja bëna Azizit, kinji, but, i thidh, dynona. A bët kujtua që ja bëjke, kral. Ja, së kam kujtua që kja. O, kral. Së njerë mu dëk. Kinji buti dhe ke... Kinji është t'i vukli delës. Po, kral. Kinji buti t'i dynona, po kupton? Dynona t'vit ata? O, kral, a i thë ke fajiku e i thë ke Azizit, kral. Që me kuptu Azizit... Azizit mi t'i dynona qysh? Kinji, o, kral. Kinji mi t'i dynona. A kinji Azizit? Kral, a mun është veç pak me ndërprej, kral, se veç deri sa t'ja spjegoj. Kinji, kral. Po, që e hamë borin. Po, e hamë borin. Me, kinji, bal. Po. E tash, kinji i ti... E shka peshtë në Azizin që ta mi me dit? Po, bale fajek o krali thej ka Azizit. A, dhe e fajek që ka thonë Azizit. A, po! Po, veç dhe e fajek tani ka dek. Ku është dhe e fajek? A, mo, dhe e fajek... To morë me si thonjë të urta e heci njeri. A, jo krali a i ka dek pi lishës që e ka prejke, ka ngut. Po, a ma dhe to morë me së lofe për mduket. Okej, krali se... Nuk është bash letë, krala. E di. E fajë ku ku një i bëgëll, të qëtë. Një varë më që. Okej. Po më duke të fullë për se fjollë. I pëshesh au grështë, që shkesh atë dojtë. O, për ka poshë që prajgore, krala. Po më konë dojë i mirë, po vëllohë. Kora të në shusëm ka reja, se. Rëqë kira me i ka të krallë nuk duhet atë në kejtë se anët mi full, a vëdhin. Shka ku lidhe kë në katirë për me full. Ja. Në për fulli. I mirë kë katirë, shabët i ka kipë bo, a, pa, pa, pa. Ja, i mirë jam mëne. I mirë, ko më feju që ta është e morë për më feju. Për du qika. Qëla të hanë. O, krallë. Që i kam shënë në cevë. Njo një qike ferizojit, më ka full me mu, mi ka hongër 500 euro, edhe tash më ka po blok në Instagram. Që kjo? Ti ka hungër 500 euro? 500 euro mi ka hungër, që kjo? O për shë? Shumë e bukur, a? A mu këshumë i hungër porë? Jennifer Lopez është? Kësh? Jennifer Lopez është? Jo, kjo qaj që ka ferizojt, përfa? Jo, sërse që ka ferizojt, që është Jennifer Lopez. Unë më në këmë full me ta? Po ti ke mujtë me full, për qaj është Jennifer Lopez? Jo, është krasë se... Unë e jam, ja kom... E ki moka? Da rope... A, oke. Me një akon calf. Unë e kom... Dhe s'me dhjit me full qështë, kolla, kejtë kur të një këto të full, ku nënë, të gjithna. A mo të jemi të legend, je ki me kapë shpejt, kral. Që apëshe apë këmësu. Une, për veti, gjuhën shqipe e di mirë, kështë gollës të kam. A mo, kur për fullin shë të prapë, me kujtë nënën së pipipi, a kështë kolla me ditë me full. A për nërë ashti këtë kushën tënë, kur për fullin kapës? Jo, ashti fjollë. Dhe se këmësu një, i bjem duket... Pu! Pedishe. Pu më duket i bje. Kral, kral. Sak pedishe. Op është pu. Oj është ju, kral. A mo shkon të imësuti. Op është pu. Op, pu. Përshë, ku më imësu këtë katorë. A mo që qëto op, se është inteligente, kral. Qëto op për një au, këvis në mësën, ta kot. A nuk t'alë shën, mo. Fëllim e njërit kush, për qëto. Ka me qëmë Burger King, ka me të një bëk. E shetë.